Kužiš kë? Agronomi zonës ku shkojmë për kontrol, shoku kryetar, Fred Bunny. Fred Bunny? E njihni? Arrije të lutem. Po vjen një makinë. Po afrohet. Ndjeva, më shurdoj me atë burim. E po hap rrugë pra. Të mësojnë të presin. Edhe ne presin. Është një aro. Po ne qemi. Freki. Që nga kryetari? E po ty të pëlqen të bësh ata. Çfar takimi s'do ta besoja kur. Spiro, po ti që nga i shoku ministrisë. E fejuara ime. Amë. Zor. Si jemi? Kemi qenë shok fakulteti. Ndërsa tani është bërë kaq i rëndësishëm sa duhet i flasësh me ju. Jalosh. Të një tjetër shok kryetar. Desen të rrugë nuk kalojnë vetëm dashuruarit. Sa mirë që u takuam. Do të jem disa ditë këtej. Mirupafshim. Do takohemi te zyrat e kooperativës. Patjetër. Mirupafshim. Në shkollë nuk shkëlqen. Po ni e doli i Zotit. Para dy javësh isha në Vlorë. Të kujtohet Nurisela? Po si? E kishi vënë përpara ata të seksionit bujqësisë. Seriozisht? E di që kam punuar? Mhm. Këta shokët e komitetit kanë mendim të mirë për ty. Pse dyshon? Nuk dyshoj, po u bën vite që jam largë. Nuk e kërkuar të afrohesh? Kam kërkuar. Po se mos varet vetëm prej meje. Po të kemi misafir. Mere, mere. Mërzitesh? Të presim pakanën. Cile është ana? Po e fejuara ime pra? Po. Mos ka diçka që nuk shkon në fejesën të ndë? Jo. Pse? Jo, ashtu kotë. Nuk e di po... Nga në njëherë, këto qytetet e vogla, të vend sa... Detyrimet të çuditshme. Në rastin tim nuk ka patur asnjë detyrim të tillë. Ja erdhi autobusi. Ky qytet ka një ajër të mrekullueshëm. Po, mërë drejin. E kemi me kaq bollëk sa... Ana! Oh, natën e mirë bashkë. Natën e mirë. Si ja kalua? Mirë. Shkojmë në një lokal. Sa të lajmëroj pak në shtëpi. Mirë, atëherë të presim te turizmi. Fredi, fletaq pak për shokët e dikurshëm, sa që unë nuk di se pse ty pyes. Spiru është djali i shokut Thanas Xhaja. Fredi, kush nevoja?
E po gëzuar. Për të gjithë të dashurit tuaj. Për të gëzuar. Gëzuar. Faleminderit. Për ju të dy. Edhe tre tjera pastaj. Faleminderit. Këto qytetet e vogla janë të dhëmshura si gjyshet. Është e vërtet. Natyrisht, çdo e keqe ka dhe një të mirë. Pse? Fredi, ruaju se këto mësuese të mbysin në moralizime. Mos e keni dhe ju gruan mësuese? Po thuajse. Është redaktore në Shtim Botuese. Ajde gëzuar. Gëzuar. Për mësueset. Edhe për shefat. E di, Fredi, tani sikur ke një bururim të çuditshëm. Dikur ke qenë aq i shkujdesur. Një sfidant simpatik, ja që ke qenë ti. Përse ke qenë sfidant? Në përgjithësi. Oh, ju po ngatroni keq. Përfytyrimi grave për burrat që duan është gjithmonë i ndërlikuar. Me to është e pamundur që të sqarohesh. Ndoshta. I keni nga i shoku atje. Ua, shiko, ana i arritëm. Biri pak buriste, lutem. Pa ma lërë të rëtulloj njeru se pas kam qenë. Kanë patur sa englendira dhe të para ta në shoku Spiro. E rëtulloni në të shkret për 7 palqefe. Po, po që apo jo? Këtu është si një vegim lashtësie. Janë disa kënaqësi që na i ka privuar qytetërimi. Kurse ty jo, Fredi. Ngushëllimi mençur. Spiro, ulu. Këtë gotë për ngrej për shokun Spiro. Në mlet edhe erë të tjera kështu. Me fund. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, shokun Spiro. Gëzuar. Të dytët për ngrejë për shokun Thanas, babajnë e shokut Spiro. Kështë ndetë i bëtë gjak e dhjam. Falemderit, zoj, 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 shokut Spiro. Spiro tak zoj. Falemderit, ju pacha. Mishi dhe grueja zien me duar. Jakshtu. E, sa ka nevoj njeri ju për gjerat tila. Ja për të dashurit tuaj. Zuar. Zuar, faleminderit. Lumë goja. Shkor këtu fasen atë qau ujku. A, në përmirë, është në përmirë. Është larguar nga detyra, shoku Spiro. Ashtu. Për shoku Spiro. Ja të naroj. Të pacim. S'kam baruar. Do të ndërse një pyeti. Kush ka qenë ai rufjan që çpiku për herë të parë aki? Sa ka qenë një që çpiku këtë furtunë? Ja me fund. Zor, zor. Marr der me fund se bëhet nami. Aha. E mahnishme. Këtë kënaqësi ditët më japësh vetëm ti. E me gjithë atë, ti mërzitesh, Fredi. Sigurisht. Përzitesh? Po t'i luan me mua? Talësht ti? Kur? Kurse unë duhet të më ndimosh. Kupton? Plasa. Shok pas ke qenë. Harove se shkemi bërë të dy kur ishim student. E si mund t'haroj? Dua të më ndimosh. Kupton? Unë të ve botën për para. Që kontinent të duhet? Mjaftu t'ale dhe.
Tala, ha? Më ndimo të vinë Tiranë. Dhe të betojmë të kundë do të gjesh një mik që se ke menduar kur. Shikom, mos dukem gjësi dehur. Mos talem. Të premtoj, Fredi. Dhe mos kujto se këto janë fjalë të askujt. Besom. Si e kaluat që kuspira? Mirë, mirë. Këte i kemi në gjithëre? Jo, jo, asë gjithëre. Vetëm unë kam disa probleme. Hajde mbas 30 minutash. Si urdhërani. Një ëndër për ty. Gjepoteshe. Sigur jam bërë antar i Akademisë Shkencave. Jo. Jo? Sigur jam bërë shef i seksionit arsimit rrethit. Po ti. Gjo dhe si i tillë u ndaloj të shik një ëndra për mua, qartë? Po si kur ishe martuar më bashkim. O për hajër që... Shishi, dash ka ky. Do, do. Pa e di qa nëse kishe? I, lemeri e qa. Po të martu unë pastaj. Mua, a u. Ana. A u, që ka ndodhë? Mrekullia. Më kërkuan Tiranë. Më vërtet? Në një institut kërkimor. Sot më komunikuan. E pa besushme, ta mam si në ndër. Më morin telefon edhe Spirua. Spirua? Sa e kam pritur këtë ditë, Ana. Sa e kam pritur. Si jeni, profesor? Shtot Fredi. Nuk është pa gjej. Duhet mbajtur afër. Mos keni merak, do i interesohem si për djalin tim. Ska gje.
Fale, babajt, shumë. Miro pafsh. Alo? Fridi? Si e? Mira, në mirë. Shumë mirë. S'më mungon gjithë tjetër veshte. Më dëgjon? Po. Po ti si e? Shumë mirë. Edhe mua më mungon në një taj që. Dëgjon? Po, po. Ana, duke shë qeshur, së shpiti do marim shtëpi. Si ishte e Fredi? Falenderit, mirë pafshë. Dhe katra? Yes, yes. Yes. Materialin për këshillin shkencor, e keni gati? Po, po, e kam quar për të shtypur. E keni parë? Do t'jetë punuar mirë. Shokët e sektorit kishin ca gjërat vogla. Ndërpritni me një herë shtypjen. Argumentojeni mirë. Bëjni vërtetën në përgjegjësi dhe pa humbur kohë shpërndajeni shokëve të shitit shkencor. Dakord. Po të keni në gjë, bisedojmë përsëri, këtu jam. Miserdat, miserdat, miserdat. Si e Fredi? Mirë, si e Vjosa. Mirë se ju gjetëm. Hajde nis për rrugën. Gëzuar. Faleminderit. Mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Të rini gëzuar. Faleminderit, po ç'kuptim ka? Nuk e dim nëse do t'u pëlqej. O, dhuratat janë gjithmonë të bukura. Diçka sa për traditë. Ana. Të pëlqen? Shumë. Po tani? Sigurisht. Ulluni, ulluni. I sola të gjitha sa munda. O, u ke bërë kaq shumë sa. Faleminderit. Edhe kaq të shishme. E po gëzuar, miq. Gëzuar. Gëzuar. Ta gëzoni shtëpinë. Gëzuar. Faleminderit. Gëzuar. Gëzuar. Fredi, gëzuar. Gëzuar. Dhe tani pak muzikë. Spiro, duam këngë të bukura. Me të bukurat. Beson se mund t'i gjesh? Vjollca, sonde është ndaluar çdo lloj pyetje provokuese. Ashtu qoftë. Ta ngrem këtë gotë për atë që bota tani do të ketë një shkencëtar më shumë dhe për anën. Gëzuar. Gëzuar. Është kaq e papritur kjo që ndodhi me ne sa tani na duket sikur jemi në ëndër. Disa njerëz nuk e kuptojnë kurrë, tamam se ç'meritojnë. Faleminderit. Vërtet, si të shkojmë punët në institut? Ha për ha, ende nuk di se ku kam kokën. Oh, Fredi, na mbushë mendjen. Ishte me të vërtet një fat i madh. Kur mendoj se për pak do shpërmbys kjo punë, të merrohem. Ashtu? Po, po. Donin të merrin një tjetër. Se që është një tip nga fshatrat e Fierit, që mbron edhe gradën shkencore. Vërtet? Me një në ministri u grinda. Dhe nuk ishte do kushdo. Në djallë të vejthash. Spiro, je i çuditshëm për t'i përshkruar gjëra. Unë gjithmonë kam menduar se tek ti ka humbur një shkrimtar. Ai që më keq për të. Dhe tani të sajojmë pak vend për të kërcyer. Patjetër. Ka mundësi anë? Me kënaqësi. Desha të konsultohesha pak me ju. Urdhëroni. Kam gjetur disa materiale interesante për problemin e helvetistik. Megjithëse ato midis tyre janë kontradiktore. Po. Është një ballafaqim i çuditshëm. Po unë shoh se ajo literaturë që i përshtatet më tepër kushteve tona ka disa parametra shumë të lëvërdishëm
për përdorimin e azotit. Nuk e di nëse mund të më ndihmoni. Elbi e siguruari. Nuk mund thuhet. Aq më tepër kur është fjala për rendimente të larta. Po konsultoj me profesorin. A Desharova, këtu ka diçka për studimin tuaj. Po të doni mund t'ja përkthej unë. Jo, nuk është nevoja. Mos më prit. Hopa, Gjani Babit. Shumë vërnove. Baba i brenda është? Po. Tani e ka orarin e kafës? Po. Ta bëj dy kafe. Hopa. Çfar kanë gjatë? Azjezi, ta them pastaj. Baba. Po çmendesh pas atyre zojve. Gjishi, mami, e bëri kafen. E bëri kafen. Shumë mirë. Hajde, birgjishit. O, më falë, arovi gjyshi. Na. Sa keqe ke mësuar, baba? Ka racionin e vetë kë. Merë dhe. Hajde, mamë. Sigur do dilje për gjë sot? E lash për një ditë tjetër. Muajnë që vjen shko një grupë specialistë është i ministri sonë Francë. Ashtu? Si kur të takoj e një shokë në Selim. Sa ta pyesje? Nuk di që përbërje do të këtë grupi. Vetëm sa ta pyesje? Koma nuk mbarove. Nuk përqendrojmë dot. Fredi, më fal, po s'mund t'i lë pa lart. Shko në bibliotekë më mirë. Ja do të pyes ty tani se ku duhet punoj. Je bërë shumë nervoz. Mirë. Mirë, do të dërgoj specialisti për katës. Si e, Fredi? Falem dhe rësien. Ullu. Ja, këtu. Më vjenë rëndë, Fredi, po jam i detyruar të bëj një bisedë. Jo të kanë shme me ju. Keni 2 vjetë të ca këtu, apo jo? E kjo nuk është pak. Disa herë kemi biseduar bashkë. Me gjitha të, s'keni bërë asgjë. Profesor, kundërshtoni, Fredi. Ju nuk mund ta mirni me mend se sa mirë do më vinte që unë mos kem drejt. Ju mund të thoni ç'të doni dhe prapë të keni drejt. A jo, Fredi. E dëgjoj këtu. Mua do më vinte turp nga vetja të mendoja për bashkëpunëtorët e mi me rezerva. Sinqerisht, ua them, do më vinte turp. Dhe mos kujtoni se u kanë sjellur këtu për të kryer thjesht detyrën e një organizatori të rëndomt dhe kaq. Jo. Në radhë parë nga ju kërkohet punoj si në shkencor, Fredi. Dhe unë nuk arrij gjerë mësot të kuptoj se çfar jeni në gjënit bëni ju. Ky është institucion shkencor, edhe populli këto mendje tona i paguan me mund, me djersë, me sakrifica. Profesor, të lutem shumë, unë nuk arrij të kuptoj. Është një lloj sikur të ketë marrë dikush me dhunë nga rruga për të bërë një punë që si në gjënit ta bësh. Më vjen shumë keq. Kështu mendoni ju? Jo, unë nuk mendoj kështu. Po jam më thonë ju, si të mendoj. Po, Anabani. Ju kemi thënë që duhet prisni radhën.
Dakord, po unë... Për degën tuaj e kemi pak të vështirë. Dakord, po unë mund punoj dhe në ndonjë ndërmarrje. Do ta kemi parasysh edhe kërkesën tuaj. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Në vend që ti je më mërzitur je ti. Plasa brenda katër mureve. Bëra fjalë në punë. Me kë? Me profesorin? Me një plak. Me një mistres, me një çfarë të duash ti tjetër qoje. Dikur ti thoje që njeriu s'mund të jetë më i mirë se aq. Kurse tani? Kurse tani mos më mërzit. Nuk ka pse më mbar mëri. Po më lën nervat. Nuk është puna të mëri, ofri. Po unë nuk kuptoj një gjë. Përse të morën atëra? Që të të plasin shpirtin, këtë se kuptoj. Po mua nuk më sodhen. Unë erdha. Dëgjoj me një fytyrë më të qeshur. Këto ditë Spiro niset për në Francë. Duhet shkojnë për vizitë. Ka dhe ditë lindjen e djalit. Si thua? Pa tjetër. Blejmë dhe diçka dhe shkojmë. Jo diçka, Ana. Duhet mësojmë të jemi më minjohës me Spiro. Po mirë, Fredina, me një rogë jemi. E pra që mos ngelemi gjatë me një rogë, s'duhet të shkojmë vetëm diçka. Po mirë, atëre çfarë ti shkojmë, sa? Ti nuk e ke qepur atë sopën që të sova. Jo, pse? Si kur të ashisni. E di që të pëlqen. Të premtoj që do të asënsoj. Si ka mundësi? Mund të pritej gjithë jetën. Me zotin do t'alë zorë t'arje në konkluzion. Po i dëgjoj me shumë interes, shoqja Semi. Tani me metodat e studimit të plerimit azotik, kërkohet azot hidrolizuar. Kryen analiza në seri me kontifla. Kurse unë erdhë ma rezultatet. Po. Merë një. Si do qoftë, shtyeni për pak kohë dorëzimin e materialit. Do të bëjnë dhe njerë analizat. Do t'i ndjek vetë. Si të donë. Shefe, i mbarova analizat. Vazhdoni me kampionin tjetër. Të mile zeqë. Freti shikoj. Mbas dy vjetësh, edhe ai mund t'jetë kaq. Është akoma erë, Dana. Kemi hallë edhe pa të. Fredi po luaj mëç. Më duket sikur më përpareshë më të lumtur, më të qetë. Po. Kjo kuptohet. Ti ishe në punë. Unë të lashe vetë shqesimeve të punës e kisha marrë dorën. Kurse këtu filluam çdo gjë nga e para. Kjo është një fazë që do të kaloj. Edhe Spiro apo na ndihmon. Po të gjitha Spiro edhe na i zgjidh.
që mund të bëjmë pa impërkrakje? Është domosdoshme të kemi një mbështetje. Edhe më sinqer se sa të tjerë, ka kur disur kjo e mende jetë e djallëzuar? Një halë nga ato që më bje në kokë gjithmonë nga ti. E dy që më ke vënë në belame atë mikun tëndë, e përpozuam se kur të kishte meritat e një darvini. Kur se tani? Pse si është puna? Është ankuar profesori. Sa grinë dhe i plakë. A bitë me këtë këmbulljen tënde për të prurë në institut. Vetëm kështu mund vinë në Tiranë. Po përsi duhet të vinë në Tiranë, Gjena? Duhet të vinde tre që e mori. Dhe në rrasë edhe ti me ndonë, se ai nuk mund punoj dot në institut, atër e të siguroj se ai mund punoj shumë mirë në vendit tënë. Shekuspira, të ku shta që nuk e bëndot punoj në institut? Jo, se mos të shkon mendje. Mirë dita. Spiro, Fredi! Si jeni? Mirë, urdroni. Urdro, Spiro, urdro! Fredi! Pa, hajde, Spiro, se në mori mali. Hajde, hajde. E Diana? Më ka ndodhur diçka që ditë shme atje. Kam parë një grua që t'i gjande krejt. Edhe si kur t'mos isha në Francë, do t'a besoja se ishe ti. Interesant. Si a galove, Spiro? Mirë, po se që ka një nxitim aramendës atje. Ti si a qënë me punë? Si gjithmonë profesori me pak nejsin e ti kronike. Spiro, hajde ndojnë ditë ndenë nga instituti. Pse? Po, kotë të pim ndojnë kafe. Ndo shta, edhe mund të vijë. E po gëzuar? Gëzuar. Ana, ti ndo shta mund të punosh në ndojnë shkollë të mesme. Ku tjetë? Mund të regulosh. Ashtë mërzitu ka i shumë. Po që se bëhet, do t'a bëj. Po që se zbëhet, do t'a bëj pa tjetër. Si Napoleoni. Ana, a mund t'am pregatit është diçka? Pa tjetër, ja tani. O, Spiro, po kjo është e tepërt. Ana! Falemderit. Si Napoleoni. Ore bukur. E gëzofsh. Falemderit. Të pëlqen? Unë bëjtë ofreti. Rëndësi ka që nga premtoj për punën tënde. Po pëse nga premtoj me ka që vënes? E po aji kanë qimë probleme mbi kohë. Lera se pim birë. Jo. Më në fund. Sa i shkathët që je. Nuk e përfituroja kur këtë mbrëmje pa verë.
Ana. Gëzuar, Spiro. Shoku Fredi, ja dhe rezultatet e analizave gjethore. Si pas traditës, në këtë fazë zgjidhet 1 kuintal nitrat për hektar. Në ngastrë 25 derse ka nevoj fare të vogël për azot. Pra tu të edhim 30 kg për hektar nitrat. Kurse në blokun 12, ka munges të teksuar azot. Unë mendoj të edhim 1 kuintal për hektar nitrat. Mosrat i more vetë apo laborantit? Unë flasë për parcelat që pa më bashkë. Ashtu? Edhe bota në formë eksperimentale i ka. Mërëma. Vjellë të kush? Ishte pak pa qefë. Ty. Është një shfaqje që ka patur shumë sukses. Më falni. Sa shumë njerëz pas kanë këtë shfaqje. Jo dash. Po të heqësh kontingentin e snobëve. Po në qemi. Ne të dy? Të tre. Të tre. Ç'to është Luani? Shkencëtar i madh. Kishe gjë? Jo, jo, asgjë. Unë e aprovoj kandidaturën e tij për specializimin e shtetit. Oh. Kështu? Ja pjesë e sfidanit tek Fredi. Dhe shpirt madhi tek ty. Mos ka diçka që ka lidhje me mua? Ndoshta. Nuk e gjë më fyrë se se më smirinjaja. Dikur e kam dimur atë njëri. Ndoshta Fredi ishtë keq kuptuar. Ana. Nuk e ishtë kuptuar të letë, Fredi, jo. Natë në mirë. Natë në mirë. Natë në mirë. Kush është ky Luani? Një përkëdhelur i profesorit. Pra bërë sot fjallë me profesorit? Ana, nuk e kuptuar një përbesh e bezdishme. Pse val? Si pse? Më mërzit dhe duke mpjotur për atë njëri. Sikur ta keni bërë me fjalë për të mplasur shpirtin. Ti shqeso e shkot? Nuk shqeso e mkot, ja. Po mirë, ta zëmë se nuk mund punoj dot në institut. Po në fund fundit në numrin e njerëzve që nderojnë e respektojnë, a i shkenstarve është i paprofilëshëm. Është një lojë si kur në të qaste mua të më shkrep të bëjnamin e të vuaj, ta zëm nga që ti nuk je pianiste. Unë nuk do kërkoja që të vjetë të si pianiste. Mirë pra mirë. Unë mora një shëmbull. Mund të marë qindrat të tjere, prap të jetë një lojë. Po mirë më Fredi. Ti vetë. Je i bindur që këtu shdoj gjë është krejtë normale. Të pak të nuk shoha asgjë normale. Nuk shë, ha? Jo. Po ajo që ti dje u bërë më pak se një kamarier. Dhe cilësh e vërdallë për të kënaqur vetëm një trill të Spiros. Normale është kjo? E pra, nuk e quaj dot normale. Asa të nevojën tënde për ta parë Spiro në institut. Asa to që the për atë Luanin, unë nuk i kuptoj. Atëherë dëgjojana. Po më deturon të them se në fund fundit çdo gjë e kam bërë për ty. Si për mua? Po. Po kush ti ka kërkuar të gjitha këto? Thank you.
E leje? Vazhdo, bashkë. Shtë vazhdo? Pse? U bizetohet me ty tani. Që pas ke kështu? Jam i lodhur. Pse qesh? E mora vesh. Çfarë? Botimi yt e ka emrin Ana. Ana, do kërcem me bashkimin. Zerë dhe ka që po? Punojmë. Ndryshe si do të fërën ju. Ana, sa mirë që të takova. Tani undeva me një nga të shok të seksionit arsimit, se shpeti do të fillosh punë provizore një shkollë të mesme. Faleminderit. Dëgjona, për ty kam një ndjenjë detyrimi të prershme. Më duket sikur ende s'po bëj dot atë që duhet. Vjollcës jashtë. Mirë. E po? Ana, ju marrin diçka? Jo. Edhe sikur unë të mulkam? E po, mirë. Një çokolat edhe... Jo, një krem karamel. Atëre edhe një çokolat për krem karamelin. Për mua i kam pari. Duhej pa tjetër të t'lutesha? Djali si është, Fira? Mirë po, është bërë shumë i prapë. Jam e sigur se nga prapsitin qam vjollësës. Kurse nga ty pa tjetër do ketë marrë cilësit e mira. Ti e thua me shaka, por është e vërtet tje qunat marrin më të për nga nënat. E kështë të thonë, kurse vajzat nga bëbalarët. Gëzuar. Po e pi për cilësit e mira që kam. Kam dëgjuar se kamparin e përdorin pas një pijet fort. Ke pijer, Spiro? Jo, njeri ju nuk dhet vetëm nga pije. Sigurisht. Dëgjona, duhet të pijes për diçka. A beson ti të mrekullit? Kujdo unë si të të përgjigje? Kurse unë besoj, Ana. Besoj të mrekullit. Dhe më vjen kaq keq për veten time sa sikur të më këtë ndodhë në një fatkejsi. Si ti kuptoj gjitha këta? Si të mundesh, Ana. Do të aprovosh një kampari? Kaq edhe tepër. Ngrihemi. Jam vonë për zbeba. Çokoladën. Pse më shikon ashtu? Sepse po e kërkon gabimin aty ku nuk është. Po ku duhet kërkuar sipas jush? Trembem ti më sinqert me ju.
Kështu? Flasim si miq. Po. Ju s'keni fare parasysh për sosit që janë bërë në këtë drejtim të paktën në këto vitet e fundit. Jeni e bindur? Për fat të keq, po. Kamarier. Kamarier. Ullu ati. Hap tje. Ullu, ullu. Hajde baba të ham. Resim dhe pak. Po kushtet i që punin ka dal? Ndodhë shpesh? Jo, jo. Jo, po të lundaj më shumë. Janë të ndaluar asyt. Nuk janë. Këto më dhuaj. Ja kërnua, për shëndetin tënë, edhe për timin. Vigjo, do të them një sekret. Vetëm ty, të betoha. Nuk je kam thënë asë njeri ju. Unë kam shpikur bëmën atomike. Të betoha, ja ku e kam. Shumir, shumir. Po s'ke bërë gojë zbulim? Po se kërë kanë shpikur të tjerët para te? Mua më kanë vjedhur. Mërë më natën e të shpika. Po ta ne u kuve të kështu. Po pritë do të mërë mi vesh një. Qërë ke bërë këshu? Kam shpikur bombën atomike. Që fa? Kam shpikur bombën atomike, po të them. Fredi, lutëm hesht, ka ardhë babaj. Ka ardhë vjeri? Fredi, o Fredi. O, sa me që bërë që erë vjeri dashur. Bërë shumë mirë që erë. Fredi, hajta. Po së farë po bëjën, gjerëm? Lërë të në. Po nuk kam të drejtë për që afoj vjerin tim? Ke orë, si s'ke, ke. A të thuri? Fredi. Po hajde pra tani. Ora përshën ti ma i zemër. E ty sa të duon ti ma shpirt. Fredi, të lutem. A, po. Po shafime publike janë të ndaluara. Janë të ndaluar. Hajde. Ora përshën ti ma i zemër. Mele, përshën se ke fëtë tani pra. Ti më ke një zuar mua. Po unë jam si gjithë njerëzit e kësaj bote. Ti ke arru herët në këtë botës. 100 vjetë. 200. Sa të duash. Kështu pinkë? Jo, jo, baba, nuk pinë, po. Ska jo. Pinë nga në njerë burat. Kur ka arë babaj? Nuk e di.
Si u gzive, baba. Miro bi. Sjeni. Mir, poti. Mir. Si të vend punët një shtetë? Shumë mirë. Je emocionuar? Nuk është e rëparë që atë mësim. Po nuk është në Tiranë një lloj si atje ku ke dhënë ti. Ndoshta. Ditë e bukur. Tamam si e porositur për ty. Po, po. Por nuk duhet jetë vetëm për mua. Unë do interesohem të iki nga institut. Pa mbaruar temën? Po munda. Ndoshta rregullojmë diku tjetër. Edhe Spiro besoj do ndihmoj. Në seksionin e arsimit, ata dinin për burin tim. Rëndësi ka që këtë nuk e ngatroj unë. Mirupafshim, Fred. Mirupafshim. Mësuse, ju kërkon drejtoresha. Ju kërkuan në telefon. Kush më kërkoi? Nuk ma dha emrin. Më tha ta ameni pa tjetër me këtë numër. Më kishit kërkuar? Alo, Ana. Si? Kush jeni ju? Vërtet s'po mje? E kush mund t'jem tjetër? Vazhdon. Ah, pa. Duhet festuar dita e pare punës tënde. Si thua? Sigurisht. Ke një zë të çuditshëm telefon. Sikur flet nga një planet tjetër. Dëgjon? Po. Dëgjon. Desha të... Spiro, më duhet shkoj në mësim. Mirupafsh. Tani e ke radhën ti për të më marrë në telefon. Po, po. Ditë në mirë. E mban më numrin? Po, po. Ditë në mirë. Faleminderit. Nuk ka ndodhur gjë? Jo, asgjë. Ditë në mirë. Që kthehesh kaq vonë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Baba, nuk është mirë se dëgjon edhe ajo. Çka këtu për të shqetësuar? E ku mundi isha që të mendoni kaq keq? Atë sqero. Natën e mirë. Natën e mirë. Kusha disa e mërësitër?
Kush pagoj? Darga ishte për ty. Mandjen dhe këtu e kisha. Të lutem largohu. Nuk e duroj dot në rakist. Nesër do paraqitesh në Këshillin Shkencor. Të shohim çdo të na thonë korifejt e shkencës. Jam e shqetësuar se si do dalësh nesër. Sikur të ishte fjala për vlerat padiskutueshme të këtij materiali, do ishte natyrshme që të mbledheshim. Shokët më të vjetër e mbajnë më të mirë se një përpjekje e tillë është bërë edhe para shumë vitesh nga një autor tjetër. Edhe themi ke qartë se ai material që nuk u pranua atëherë ishte më me pretendime. E sot që është kaluar deri në diagnostikimin gjethor të azotit, të hezitosh për azotin hidrolizuar, mua nuk më vjen mirë të shpjegohem para shokëve që i dinë më mirë se unë këto gjëra. Ku po shkon kështu? Kam disa rëmësimi në shkollën mekanike. Dukesh e mërzitur? Jo, nuk kam asgjë. Megjithëse ai profesori po alarmon punën e Fredit. Sidoqoftë, ana të siguroj që nuk do të më thasë. Që e kështu t'janë? Që janë, val. Më duhet shkoj. Ditë në mirë. Jo, ana. Ti e fatkejësia me e madhe që mund t'i ndodhë një burri. Miru pash. Serdet. Mirë se të gjeta. Me shëndet që ngeni shumë mirë. Më duket sikur keni bërë një aleancë të përjetshme me Rinin. Faleminderit shumë. Kam ardhur për një problem kuadri. Pim nga i kafe. Jo, nuk kam kohë. Urdhëroni. Për çështjen e Fredit. Në silë dy kafe. Nuk e di, profesor, po më duket sikur po e trajtoni ca si ashpër për problemin e ti. Mbase kam gabim. Nëse vazhdoni, unë po ju dëgjoj deri në fund. Mirë. Më duket sikur ka një lloj kundërvënie në marrëdhënien tuaja me të. Ai është në rolin e organizatorit. Do me thënë ndihmësi juaj i parë. Edhe në vend që ta trajtoni si të tillë, silleni me të sikur ta keni kundërshtarin tuaj të parë. Marrova dhe bëjo. Po. Pa e kuptoni që më detyron të dëgjoj. A i vend ka nevoj jo për organizator të rëndomt, po për shkenstar të vërtet. Nuk e di, profesor, përse nxeheni? Përse nxehem? Ja, për të gjitha. Edhe për ato që ti ke ndërhyrë për ta sjellur këtu. Të si mendon ti, kush je? Kush lejon ty që të heqish e të dhosh njerëzit si pas qefit? Përse e hoqit bashkimin dhe na e bët fakt kryer. Na u imponuat në kërkesë gjë që kishë baza për të, edhe këtu si pas jush mund të vijë çdo kushi. Më falni për guximin, profesor, por po e teproni.
Dhe në qofë se do të revoltohesh edhe unë, do të thoja që nuk është vetëm Fredi çdo kushi, por më shumë se janë cësi Luani dhe Semi, që ndoshta kanë edhe simpatin tuaj dhe që mbajnë për gojë kuadrot. Sa mirë i dini këto gjëra, po nga kush i keni mësuar? Faleminderit. Profesor, le të jetësohemi. Të rritet sako Fredi të kju. Këtë ua kërkoj unë. A i është institucion shkencori, dashur. Jo streba mirëse. Bëjeni për mua. Ja u bë edhe pazari, pastaj? Unë do t'ja dy përnder. Dhe jo vetëm unë. Po edhe baba e juaj. Po. Dhe s'kini pse flisni për të me ironi. Të paktën, mos harroni që dikur ju kam bajtur në kuris. Faleminderit shumë që ma kujtove. Megjithëse unë nuk e kam harruar kur. Ishte koha kur mbanim mbi supe njëri tjetrin. E për to gjëra unë nuk kam folur kur me ironi. Edhe jo vetëm për to, po për asgjë. Pra i njëri që dikur kam bajtur mbi supe shok të plagosur, sot të mban ty. Turp, unë nuk e di nga që motive nisesh ti për të mbrojtur atë njëri. Veç një gjë të them, ti mbron mediokritetin. Si guxoni, profesor. E ku kupton ti pse guxoj unë? Këto ju të thash janë mendime edhe të këshillit shkencor. Mbyllje derën. Edhe ti s'ke përse me vënë pozitë të vështirë me shokët. Nuk e kuptoj ku e ke fjallën, baba. Nuk e kupton. Profesori mi tha të gjithë. S'do t'i këtë thënë ato që t'adresoheshin ty. Më tha se kishe shfryzuar emrin ti. Eshte vërtet kjo? Ndosht. Si? Emrin tim për të dalë jashtë shtetit. Emrin tim për të marrë apartament. Mos bën kështu ti, xhanem. Mos o bëj gabim. Po mirë, shkujton ti se unë jam i paprekshëm dhe s'kam përreth njerëz që duan të mirën, që më shojnë shtremër. E pra, dua të kem dhe unë pranë shokët e mi. Miq. Njerëz që do besoj si veten. Afrova një shok. Duke bërë këtë ai do më jetë mirënjohës për të rjetën. Do të më duhen shokët. Do të më duhen shumë shokë. Po që mund të bëj njeri u pakra? Dhe duhet për çdo gjë të shfryzosh emrin tim? Po kjo është paturpsi, more birë. E pse që nga paturpsi? Në fund fundit, unë jam i lidhur pas emrit tënd. Dua po s'dua unë. Në qoftë se ti s'do të ishe askushi, ose më keq akoma, mua s'do të më fërkonte kush krahët dhe të më thosh, s'ka gjë. Letë këtë qenë faqe syta, ti s'ka lidhje me të. Kur zotë ndodhë kjo atërë, përse unë duhet të arroj që jam i të birë? More Spiro, vërtet je i qetë për ato që bënë? Po si kur e faqe ziu ti ishe ti, mendonë se do shpëton të emrin? Në të dy rastet është një lojë. Ne duhet mbaj mirë njëri tjetërin. Po shdo të ndodhë si kur të gjithë vepronin këshu si ti? Nuk e di. Unë shikoj atë që mi e për të bëj vetë. Baba, shokët e mi kanë shkuar në përzonat e thella, kurse mua më mbajtën këtu. Përse më mbajtën? Mos isha më i mirë se ata? Po ti pse s'u ngritë të thoje që edhe unë duhet të shkoja me të tjerët? Po, ti ke të drejtë. Ke të drejtë. Vetë mos kujto se s'mund t'a bëj tani, atë që s'bëra dikur. Po mos i zmado kaj shumë gjera do ba. Po s'ka ndodhur gjë? Duhet të ajmë.
Fjallë t'i thamë qatë ashpra, po. Baba, Drika është gati. Ja, ja, erdhëm. Unë mendoj se kam bërë ca gabim. E para mos u bi nervoz. Më falë. Ja, ka që e gjithë. Hajde tani ta mbukë. Shko, shko ti, se do bim bonum. Parki Mahniç. Këtu edhe mërzitja në fund të fundit është një luks. Edhe është një vend i shkëlqyer për të grindur. Fredi Lorito, çfarë do bëjmë? Nuk mjaftoi një natë tërë duke pyetur. Jo, nuk më mjaftoi. Kështu? Tere grindo. Mund fillosh. Pra unë jam grinda vetë. Po. Po mirë më Fredi, ti kush je? Unë? Jam martiri që të duron ty. Vërtet. Bashkim. Më falni pa. Bashkim si e, mirë? Mirë. Si dukesh? Mirë. Si e? Mirë. Kur ke ardhur? Mbrëm. Kam prur një libër në shtëpinë botuese. Oh. Urim. Faleminderit. Shokut si janë? Mirë. Miranda u fejua. Oh, po ti? Unë jo. Po pse e kshe? Pres që Lena të shikoj ndonjë ëndër për të qenë. Ja, po miru pash. Po na dil nga shtëpia. Na urdhëroni. Nesër do të shkoj. Miru pash. Miru pash. Shoku i vjetër, si vera vjetër. Unë vera nuk e një. Por shokët ama ditit gjithë. Pa, pa. Nuk të flihet. Do të thosh. E jetë flesh. Fundi ti duhet të kuptosh se për një burr nuk është e lehtë ta ketë gruan e bukur. Ti të mundon kjo gjë? Jo, jo. Ishte një çast dobësie. Sigur ta di sa të besoj, nuk do të bëj pyetje të tilla. Hej. Duhet të thëmë një qëka. Nuk ka të bëj fare me bashkimin. Por prapë është një rast që të regon që nuk duhet jesh ka që qëtë. Po? Unë nuk dua që Spiroja të vimë në shtëpi. Pse shka njerë? Asgjë. Por ai nuk duhet vimë. Po të pyet çfarë ka ndodhur? Të thash asgjë. Dhe unë duhet të gjoj dhe të bëj si shtu ati. Po. Po mua po merë koka flak. Po ben drej që e di se është projekte për të më transferuar. Edhe të vetëm njeri që po ndimon të i thua të nëzirë me shkel ma jashtë. E pse? Ha pra pse? Sepse, Fredi. Sepse dikush e pandeo për burin tëndë. Sepse dikush tjetër mund të thot diqka. E Diana, kam vendosur të mos gjoj më për gjera tila. Fredi, ti po shëndrojështë njeri. Vazhdo pra vazhdo. Vetëm më lajmëro kur të marosh. Ha, pra vazhdo!
Situata është e vështirë. Profesori është ankuar lart. Më duket se janë futur në projekt prandaj nga veriu. E di, e di. Po. Faleminderit. Kam lënë takimin ata të agroekspertit. Po. Kani vend bosh. Faleminderit. Rio riqet, riqet. Ose të rrëtho kur halin që ke. E. Zitoj se kam një shërbim në Durrës. Miru pafshi. Miru pafshi. Se duhet ndodh pa tjetër diqka? Jo, me që ka ardhu në këtë ka. Nuk po më fëton të hy brenda? Më falni, u tova, urdhroni. Më në fund mendoj se kam bërë diqka për ty. Se shpeti do të fillosh përfundimisht. Pritet vetëm ledhja komitetit. Urdhrona. Faleminderit. Ka qenë një raskapitje vërtet për ta rregulluar. Mos kam ardhur në një kohë të papërshtatshme? Jo, jo. Ana. Fredi është futur në projekt për në zonat e veriut. Po pse andaj? Ne mund të kthehemi prapë aty ku ishim. Të ktheheni? Nuk ka asnjë arsye për të kthyer. Ti mos u shqetëso. Këto probleme më takojnë mua. Nuk po më përcjell? Çfarë po bën kështu? Ti si e mendje lehtë? Vërtet duhet mendoj që i ka qepa turpshëm. Ti në asnjë mënyrë s'duhet t'i japësh kuptim banal gjithë kësaj. Të lutem, Ana, më kupto. Mos guxo ta afrosh. Ajo që s'duhet të ndodhte tani ndodhi dhe nuk ndreqet më. Un kam qenë fatkeq. Qysh në çasti që të kam parë. Bëra gjithçka që ti të vije këtu. Bëra të pamundurën. Ishte te mundësive të mia të të haroja. Kam menduar se ti kuptoje gjithçka. Të gjitha këto janë të neveritshme. Të turpshme. Ik. Ti e vetë muar, Ana. Edhe unë. Po sikur në këtë qasë të vinë të Fredi, ku do të gjej pa turpsin të ashrimë së ty? Nuk vjenë. Të siguroj që nuk vjenë. I që ato duar. Është vonë, Ana. Asi kur të ishim një orë më parë. Betohem, me mua s'do të pendoj shkurë. Largo, po them! Në rrasë nuk do largosh, do kërkoj ndim. A e di që më detyrosh? Njëri pa fëtyrë, të përçmoj, të neveris, të urejsh, duku! Thank you.
Çfarë ke, Ana? Ana, çka ndodhur? Po çka ndodhur po të pyes? Moj po ti po më çmend. Çfarë do bëjmë ne të dy? Të lutem u përgjigj. Ana, çdo gjë do të rregullohet. Do të kaloj. Sot Spiro më tha se është... Si është të mundur? Jam mbyllur në këtë shtëpi dhe nuk dëgjoj gjë tjetër veç se Spiro ja tha kështu, Spiro ja tha ashtu, Spiro, Spiro! Për që është kështë Spiro për ty, Gjanëm? Pa të do t'ishe një copë mësue se fshati. Pak të ndë isha e qetë. Nuk do kisha mbi kohë një njeri që ma kujton ore qasë që dhe ajrin që thithi me kemi prej ti. Më mërzit e shpirti me këto ankesat e tua. Kemi sa të mos jetë vanë. Po ku të shkojmë? Ande nga erdhëm. Nga erdhëm? Po. Po si mund të këthemi prapë ande nga erdhëm? Ana, si nuk jenë qikë praktike? Po do të shqyëshi njerëzit se qeshurime ne, do nga tregoni me gisht. Do t'isha e marë, po të thoja që s'mo pëlqenë Tirana. Veç nuk e dua. Nuk e dua me këtë çmim të turpshëm. Nuk dua të t'gjoj më. Ti e i verbuar. Nuk e kupton se që kemi humbur dhe po humbim dita ditës. S'kemi humbur asgjë. Në rast se si kemi patur kur. Qetëso, Ana, qetëso. Mendo sikur s'ka ndodhur asgjë. Ana, dëgjo, të ndaloj qofë dhe për atë që më ka ngelur ca gram trumë te përse ty. Kujton se të kanë betur. Ti si e zotit bëshmazqë. Dhe asë më ndalosh mua tiki. Ana. Fredi më lërë. Mi më gjëtë. Nuk e kupton që po bëhesh që sharak. Fredi, nuk kemi lënë asgjë që të qidhet këtu në mes rrugës. Ku do shkosh? Diko,
kujt mos më vjen më turp nga vetja.